Vëmëro, dëpëmne drejtoj akuzat të reja në drejtim të familjarëve të kreut të BDI Sali Ahmeti. Në dokumentet e siguruara nga kjo parti, thonë se djali Ahmeti të Shkumbini, Medrini dhe Besianin duan të ndërtoj një central fotovoltaik 60 megawatt në partneritet publik me shtetin. Nga Vëmëro, dëpëmne theksojnë se në bankat në të cilat kanë llogari kompanitë të djali të Ahmetit, është kërkuar kredit prej 35 milion eurove për këtë projekt. Sinot në Ali Ahmeti, Shkumbin Ahmeti, djali i Ali Ahmetit, Shkumbin Ahmeti, së bashku me nipërit e Aliut, Drinin dhe Besiani, po hyn në një biznes 35 milion euro për ndërtimin e një centrali fotovoltaik prej 60 megawatt në zonën e Kërçovës. Djali i Aliut, Shkumbin Ahmeti, së bashku me kushërit e ti të parë, Drinin dhe Besiani, tashmë kanë krijuar kompaninë Helios, në të cilën secili prej tyre ka 1/3 e kompanisë. Presim që Ahmeti dhe Kovacevski të dalin dhe t'i shpjegojnë opinionet se për çfarë po merren vesh dhe si po i ndajnë bizneset. E për këto akuzat të opozitës në adresë të familjarëve të kreu të BDI-s, sot foli edhe vet kreu i BDI-s Ali Ahmeti, i pyetur për rastin e nipit të tij Drin Ahmeti për blerjen e qendrës tregtare Soravia. Ahmeti u përgjigj se Drini nuk mund t'i shmanget hetimit. As Drini nuk mund t'i shmanget hetimit, zbardhjes vërtetës, dhe për këtë nuk do ketë asnjë pengesë dhe nuk ka asnjë amnesti apo strehim nga ana as e imja as e Bashkimit Demokratik për integrim. Dyshe Drin Ahmeti para njave pati konferencë për media ku shpalosi biznesin e tij dhe blerjen e qendrës tregtare Soravia. Ahmeti pati deklaruar se parat janë të lishme dhe për marrëveshjet e biznesit nuk e kanë ndihmuar lidhjet e tij familjare, as babai Fekri dhe as gjargjaji i tij Ali Ahmeti.